që pas përfundimit të shtëpisë më të famshme në Kosovë, raporti i Drilon Ramës dhe Sara Kolamit është diskutuar pafund në mediat roz. Dyshja u shfaqën në shumë ambiente bashk. Pak ditë më parë, Driloni ka qenë i ftuar në ditëlindjen e Sarës, ku mori vëmendjen e rrjetit. Së fundmi Sara Kolami ka ndarë me ndjekësit e saj një postim teksa tregon foton e preferuar, por ndjekësit kanë vënë re prezencën e fituesit të shtëpisë më të famshme në Kosovë. Fotoja ime e preferuar është kjo që flisja me mamin, shkroi Sara për Brief Photos, ku në background ishte edhe profili i Drilon Ramës. Për sa i përket këtij të fundit, ai u përfshi në një skandal ku Gjeneta Fetau publikoi disa mesazhe zanore mes tyre. Na do t'ju kujtojmë se Drilon Rama ka ndërmarrë masa ligjore për Gjenetën. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.